Prokuroria e Krimeve të Rënda ka marrë në pyetje Fredi Bejlerin, i dyshuar si i përfshirë në masakrën e Peshkëpisë në prill të 1994. Pas 25 vitesh, prokurori Eugen Beci vendosi të rihap dosjen e bujshme. Bejleri, i cili dy ditë më parë KQZ i refuzoi kandidimin për kryetar bashkie në Himar, u pyet për rreth një orë ndërsa mohoi të ketë marrë pjesë në sulmin me armë, ku mbetën të vrarë dy persona. Në masakrën e Peshkëpisë ku qëllua me breqëri drejt postës kufitare, mbetën të vrarë komandanti i repartit Fatmir Shehu dhe ushtari Arsen Gjini. Mësohet se dosja u rihap në shkurt të këtij viti pas kërkesës që fëqëri Shehu bëri përgjetje në autorëve të vrasjes së vëllait të tij.